Margarita Xhepa ka qenë një nga aktorët që të ka dashur edhe të ka besuar shumë, nga ana profesionale, nga ana artistike. E di pse, se mua ato më shifshin si gocën e tyre, kur shkonja si në teatr, kur shkova në teatrin e kukullave. Po edhe këtu që isha akoma me vogël, ato nuk e ke idenë, edhe kur vini në mëngjes, do më sillni një portokale, do më sillni një çokoladë, të gjithë burra dhe gra, të gjitha, që nga Sulejman, Pitak, moj kur të them aktorët më të mdhej, që nga Prokop Mima, që kishin profesor dhe ato të fjallëra artistike, që nga, që të them, Kadri Roshin, që e kishim dhe ato profesor, që na i talent tjetër,